Prej ditës së dieshme, zyra e aplikimit për pasaporta biometrike dhe karta identiteti i ka nisur ofrimin e shërbimit në njësinë administrative po janë të Bashkisë Maliq. Administratori i kësaj njësie, Eridion Rustemi, bën me dije se fillimisht shërbimi do të ofrohet vetëm për të pajisur me pasaporta biometrike apo karta identiteti, vetëm personat që kanë bërë aplikimin dhe u duhet vetëm t'i tërheqin këto dokumenta. Duke filluar nga data 13 maj, në njësinë administrative Pojan është rihapur zyra e Alat, pas një mbyllje 2 mujore për shkak të pandemisë që ka prekur vendin tonë. Ju bëj thirrje të gjithë banorëve të njësisë administrative Pojan të paraqiten pranë zyrave të njësisë tonë për të bërë të mundur treqjen e kartave të tyre të identitetit. Për riaplikim për karta identitetit, do presim një urdhër të dytë dhe do t'ju komunikojmë. Kjo zyrë është hapur prej vitit të kaluar, pasi kishte kërkesa të larta nga ana e banorëve, të cilve u duhej të udhëtonin drejt fshatit Bulgarec ose qytetit të Korçës për të pajisur me këto dokumenta. Zyra është pozicionuar në ambientet e godinës së njësisë administrative Pojan. Kjo njësi përfshin 12 fshatra me një numër prej rreth 17.500 banorësh.